Përshëndetje, ja ku takuam përsëri në lëndën Gjushipe, klasa e 4. Sot u zhvillojmë dhe projekt. Festojmë së bashku Dita e Flamurit. Pra siç e dinë të gjithë, po na afrojnë festat e nëntorit dhe prandaj mendova që të organizojmë projektin me këtë temë. Kemi projektin ndër kurrikular, pra që këtë projekt do ta lidhim edhe me lëndët e tjera mësimore, pra do ta lidhim me lëndën e historisë, me artin pambor dhe me muzikën. Pra, këtë ditë ne kemi menduar të organizojmë ditë projekti. Titulli i projektit që ne do zhvillojmë sot, pra festojmë së bashku ditën e flamurit. Dhe cili është qëllimi i këtij projektit? Qëllimi i këtij projektit ka për qëllim të zhvillojnë kompetencat e komunikimit dhe të shprehurit, të zhvillojnë aftësinë e të punuarit për një qëllim të përbashkët dhe ka për qëllim të zhvillojë edhe kompetencat qytetare. Gjithashtu, gjatë punës së projektit, ne duhet të punojmë në grup, të ndihmojmë njëri tjetrin dhe të jemi bashkëpunues me ta për të dalë një projekt sa më i mirë në fund të tij. Por për të zhvilluar projektin kemi dhe partnerët e projektit. Pra kush janë partnerët e projektit? Pra partnerët e projektit janë fëmijët e klasës së 4-të që do marrin pjesë në këtë projekt. Dhe gjithashtu kush janë materialet që do na nevojiten për realizimin e këtij projekti dhe materialet që na nevojiten për realizimin e këtij projekti mund të jenë postra të ndryshëm, bluza, flet A4, ngjyra, lapustila dhe materiale të tjera. Dhe kush do marrin pjesë në këtë projekt? Pra, do marrin pjesë të gjithë nxënësit e klasave të katërta. Dhe kush janë burimet e informacionit të këtij projekti? Pra, burimet e këti informacionit të projektit, nga do t'i marim ne këto burime, nga do t'i marim të informacione për ta zhvilluar këto projekt që t'na dalë sa më i sakt dhe sa më i kompletuar. Atere, ne do marim libra, do shkletojmë libra nga historia, do marim materiale nga interneti, do pyesim edhe gjyshrit, edhe gjyshet, pra do pyesim edhe prindrit lidhur me zhvillimin e këti projekti. Pra festojmë së bashku ditën e flamurit. Faza e parë e zhvillimit të projektit. Pra jeta e çdo fëmijëve është e mbushur plot ditë të veçanta dhe ata kanë dëshirë të luajnë, të argëtohen, të festohen dhe një nga këto ditë është dhe dita e flamurit. Në këto projekt, nxënësit do fillojnë të hulumtojnë për të gjetur dhe për të lexuar dokumente rreth historikut të ditës së flamurit. Atëherë, ditës së flamurit do të bëjmë një aftësi krijuese për të përgatitur postera, për të përgatitur ftesa që do festojmë, për të ftuar të gjithë prindrit të marrin pjesë atë ditë në festën e ditës së flamurit. Gjithashtu mund të bëni vizatime, pra mund të bëni interpretime vjershash dhe tregime dhe loja me role. Por më pas do njihemi dhe me historikun e ditës së flamurit. Pra, siç e dim të gjithë, më 28 nëntor të vitit 1912, plaku i urtë dhe i mençur Ismail Qemali, së bashku me bashkat vetarët e tij, arritën të ngrinin flamurin në Vlorë. Dhe pse u vendos në këtë ditë, domethënë në 28 nëntor, sepse Gjergj Kastrioti në vitin 1443, së bashku me ushtrinë e tij çliroi krujën dhe atje valviti po në këtë datë flamurin kuqezi. Dhe siç e dim, Shqipëria ka kaluar shumë peripeci, kohë të vështira, por edhe kohë të mira. Pavarësisht gjithçkaje, shqiptarët nuk reshtën kur të luftuari për vendin e tij, për të mbrojtur vendin e tij.
dhe kjo është një sakrificë shumë e madhe, fal gjithë patriotëve të vendit tonë. Dhe në vitet e para, në një kohë të errët për Ballkanin, ata arritën të krijonin shtetin shqiptar. Por në ditën e flamurit kemi edhe në shkruesit që morën pjesë. Pra, në shkruesit që bëri ishte Lef Nosi, në shkruesi i deklaratës së pavarësisë së Shqipërisë. Shikoni, në shkruesit e deklaratës së pavarësisë. Por gjithashtu në 28 nëntor të vitit 1912 kishte edhe delegat nga të gjithë Shqipëria. Pra, kishte nga Berati, nga Lushnja, nga Fieri, por kishte edhe nga vendet fqinj, pra nga Kosova, Gjakova, Plava dhe Gucia. Dhe kush ishin këta patriot, këta delegat që morën pjesë? Nga Berati ishte Sami Bej Vrioni, ishte Iljaz Bej Vrioni dhe Babdut Karbunara, kurse nga Lushnja ishte Qemal Bej Mullaj dhe Nebi Efendi Sefa. Nga Dibra, Myfti Vebi Dibra dhe Sherif Lëngu. Nga Durrësi, Abaz Efendi Çelkupa, Mustafa Ag Haxhiu. Dhe nga Tirana, ishte Abdi Bej Toptani dhe Murat Bej Toptani. Nga Gjirokastra, Aziz Efendi Gjirokastra, Myfti Bej Libohova. Dhe nga Përmeti, Vebi Bej Kërcyra, Syria Bej Vlora. Dhe nga Elbasani, ishte në shkruesi i pavarësis Lef Nosi dhe Dervish Bej Biçaku. Por ne patëm edhe delegat edhe nga Kosova, Gjakova, Plava e Gucia, cili ishte Recep Bej Mitrovica. Himni i flamurit është himni kombëtar që është padhur që nga viti 1912 dhe himni i flamurit është shkruar nga Aleksandër Stavër Drenova ose si quhet ndryshe Azdreni. Dhe njihet zyrtarisht nga kushtetuta e Republikës së Shqipërisë himni i flamurit. Atëherë e recitojmë së bashku himnin e flamurit, ose dhe ju mund ta këndoni shumë bukur. Rreth flamurit të përbashkuar me një dëshirë e një qëllim, të gjithë atje duke u betuar të lidhim besën për shpëtim. Prej lufte veç ai largohet, që është lindur tradhëtor, prej lufte kush është të burrë nuk friksohet, por vdes si një dëshmor. Pra, Azdreni, përveç se shkruajti himnin e flamurit, a i këndoi dhe i recitoi shumë edhe bratë dhe unë e ti, me gjithë se larkë në mërgim, asnjerë, ata nuk reshtën për të shkruajtur për dashurin, për vëndin e vetë. I dashur atë dhe, me vite jam larguar i dashurat dhe, por nuk të kam harruar se shumë i ëmbël je. Kjo zëmbër më kërkon për ty o Shqipëri, por prap më lëgon se je në varfëri. Të falenderoj, të fala të dërgoj, këndej ku jam atë dhe, gjithnjë po të kuptoj se birin tëndë më ke. Pra si shtam edhe pse largë jashtë atë dheut, ata asnjëherë nuk arritën të rreshturi për të shkruar për vendin e vet, që ishte Shqipëria. Atëherë duke u njohur me projektin që ne tham pak më lart, ju mund të përgatisni disa postera, por përveç se postrave që do mund të bëni vizatim himnit e flamurit, mund të bëni vjersha, mund të bëni një tregim të shkurtër për shkrim se si ju e keni kaluar ose si do e kaloni ditën e flamurit. Por mund të bëni dhe interpretime të ndryshme dhe lojra të ndryshme në këtë ditë, sepse dita e flamurit është një ditë feste, prandaj të gjithë së bashku ne duhet të ta festojmë këtë ditë, se është një ditë e veçantë.
Por mbasi të realizoni projektin, ne si gjithmonë duhet të plotësojmë edhe një flet kur ju du të vendosni emrin tuaj, titullin e projektit që është të festojmë së bashku ditën e flamurit. Dhe thot, vendos me shenjë në kutizat e më poshme të gjithë në këtë grup që ju keni bërë. Ka marrë pjesë me dëshirë në projekt. A keni marrë pjesë me dëshirë në projekt? Në qoftë keni marrë, do ta plotësoni me grep. Pra, jam kam ndihmuar shokët, jam dier i përfshirë, jam i lumtur, kam punuar shumë, kam dëgjuar me vëmendje, kam dhënë ide të mira, kam pranuar mendimet e shokëve, mësova gjëra të reja. Pra, në qoftë se ju i keni plotësuar, do më thoni, i keni realizuar të gjitha këto në projekt, mund t'i shënoni me një grep. Pra, vazhdoj më te, pra, a jeni ndier të kënaqur nga ky projekt që ju zhvilluat, jeni krenar që morot pjesë, më ndimuan shokut, jam dëgjuar nga shokut, isha bashkëpunues, isha i barabart me shokut, isha i mirëpritur, isha i vëmendshëm dhe kam punuar edhe në shtëpi. Pra, në qoftë se ju i keni realizuar të gjitha këto, do t'i shënoni me grep për të për këto orë projekti që ne zhvilluam së bashku. Dhe duke uruar një ditë të mbarë dhe t'ja kaloni bukur në festat e 28-29 nëntorit, faleminderit dhe miru takofshim në mësimit e ardhshme.